Arsimi profesional po merr vëmendjen e shumë të rinjve që kërkojnë të arsimohen dhe të kenë një punësim të sigurt në përfundim të shkollës. Sipas zyrës vendore të arsimit në Durrës, këtë vit shkollor, regjistrimet në shkollat e mesme profesionale të qytetit bregdetar dhe turistik janë rritur me 19%, krahasuar me vitin e kaluar. Interesin më të madh ka pasur dega e hotelerit-turizmit, por jo vetëm ajo. Unë sillja degën e hotelerit-turizëm është një degë e mrekullueshme, mund të gjej një punë shumë shpejt dhe më pëlqen. Ndër degët më të kërkuara është dega e hotelerit-turizmit, më pas teknologjia ushqimore, ekonomiku dhe detaria e konfeksionet janë degët që vinë pas renditjes kryesore. E hapur në fund të viteve 60, për të përmbushur kërkesat e kohës, Shkolla Teknologjike Hysen Çela e ka çuar përpara traditën arsimore në përgatitjen e profesionistëve të rinj. Jam shumë e kënaqur dhe e lumtur që kam jam në këtë shkollë. Jam degë hoteleri turizëm, jam vit 4. Ku mendon të punësohesh kur të mbarosh? Nëpër restorante, kuzhina. Duke parë që këtë vit numri i turistëve në Durrës ka qenë shumë i lartë dhe kërkesat për pjesën e të punësuarve në pjesën e turizmit, nëpër strukturat hoteliere, nxënësit e shkollës sonë kanë qenë të punësuar në gjitha këto struktura hoteliere. Detaria dhe peshkimi janë një tjetër degë e rëndësishme për Durrësin dhe zonat bregdetare, ku mungesa e punonjësve të kualifikuar vitet e fundit ka qenë ndjeshme, por edhe për këtë degë, interesi është në rritje. Më pëlqen të zgjidhja degën detari për arsye sepse është shumë degë e fshkuar edhe e bukur si degë, plus që kemi një të ardhme më tepër edhe një kualifikim më tepër se të gjithë degët e tjera. Me mundësit që ofron arsimi profesional në Durrës, ndërthurjen e teorisë me praktikën dhe punësimin e pjesëshëm, të rinjt marrin përgatitjen e duhur për të qenë të gatshëm për sfidat e mëtejshme dhe një të ardhme të suksesshme në tregun e punës.